recetin nga kuzhina e Nerit. Sot kam vendosur me ndonjë juve një recetë natyrale. Kjo recetë shërben për juve që ju bëhet gjuha e bardhë. Shumë shpesh ndodh edhe kemi ndëgju tash të në gjuhën tonë popullore që flasim, na u ka bo gjuha e bardhë edhe na u ka bo goja e edhe si kurse pelimi. Për ndryshe kjo quhet myku i gojes që paraqitet tek gjuha edhe është me të vërtet dikush e merr asgjë, por është shumë e rrezikshme sepse në gjuhë, kur të bëhet çaj myku i bardhë, aty munden me u shëndru edhe si këpurdha të mykut. Edhe që ato këpurdha shkapen prej gojës, gjatë ushqimit kur të hajna, edhe na shkojnë në lukth. Ato çdo ditë, kur nuk largohet pra ky myku i gjuhës, kur bëhet bardhë, aty mund të zhvillohen edhe qelizat e kancerit, larg kohës prej krejtve. Me të vërtet, dikujna i do këtë, kur gjo nuk është aja punë, por është shumë e rrezikshme. Përbërësit natyral, edhe kjo recetë natyrale, vetëm dy përbërës janë këto. Çka ju nevojitet për largimin e mykut të gjuhës, kur t'i bëhet gjuha krejt e bardhë. Një lugë të mesme me vaj të fore se zezë, këto në Gjermani pra për ndryshe quhet Schwarzkümmelöl, e gjeni të këtor që të me ble, ose mundeni me porosit në Amazon ose në eBay. Në Kosovë ka po ashtu, vaj të fore se zezë, e gjeni në farmaci bimore. Nevojitet 3 thelbi hudhër, i ndrydhim kështu, pra një lugë të mesme me hudhër të ndrydhët. E morim gjdo natë, para se më shku me flejtë, një lugë të gjelës e mbushni me 3 thelbi pra të hudhërës që i kemi ndrydhë, edhe i përzini ju krejt lugën me vaj të farës i zezë, kështu si që përshetë njësi përgadita unë. I përzini dyjat, edhe gjdo natë, pra deri sa t'ju largohet myku i bardhë që ju bëhet pra në gjuhë, e hani këtë përzirje pra, që e bëm një lugë të mesme me hudhër të blume, edhe pak nga vaj i fare së zezë. Nuk e ndërprejni pra deri sa t'ju largohet myku i bardhë prej gjuhës. Shumica për juve mundën me thonë, a, për na vjen era hudhër, na tranaj era, o ashtu, o kështu. Ma mirë mi tranu era e hudhërës, edhe pse hudhëra s'ka ma shëndechme, hudhëra e qepa, krejt janë shëndechme, se sa mjë bo gjuha edhe ma keq, edhe mjë bo që ato këpurdhat e bardha, që bëhet për mykut të gjuhës, e mjë shku në tërë brenda, ajo është infekcion, infekcion me të vërtet i rrezikshëm, thashë edhe me parë që i shkakton edhe qelizat e kancerit. Gjdo natë e hani pra nga një lugë të mesme nga kjo përzirje, vaj të farës e zezë edhe tre thelbi hudhër, deri sa t'ju largohet pra qaj myku i bardhë prej gjuhës. E shikoni vetë, e përdorni vetë, edhe bindeni vetë sa efekt ka kjo recetë, vetëm 2 përbërës. Kjo ishte receta radhës që desha të ndaj me juve. Ju, nëse provoni, e shifni vetë efektin. Faleminderit për përkrahen që ma bëni. Faleminderit për komentet e bukura. Faleminderit që çdo herë më ndjekni, i provoni recetat e mia dhe ndaheni të kënaqura me recetat e mia deri në recetën e radhës. Nga kuzhina e Nerit të them, miru pafshim!